media, ndërkombëtare kanë raportuar këtë rast se si e ke shpëtuar foshën e Pashat, ajo foshnja ishte rritur, si kishte ndodhur ajo ngjarje para se me që e hodhin si përfaqe banë kështu, një diçka që s'është planifikuar. Lexova do këtë diku. Mas pari, falemnes për këto fjallë, unë si suedez e si suedez shqiptar, kur më thetë dikush në isen të mirë, zdi që shme morë, që si shumë të falenderej për këto fjallë. Kjo ka ndodhë thuja para një viti, beba atëherë, thuja i ka pas 2 mujë, së di ka gati 15, u konë me gjyshet vetë, në Podgoricë, edhe tash nuk pi hi qyshjen hi në uje që ka ndohë dhe kështë, për unë i këm po kërën ka në uje dhe këm ga për më mënu me pështu beben që une, kërë këm po këm kujtu në. Pra jo, bebe ka qenë duke më bytë në uje? Në uje me kry për fundri uje, kështë që kërë këm po unë këm kujtu një herë mëso kukull, se këm po nalt, ta pëdim pëj snalt, ti se këm di qa është, po masi që kuptuva që mundet me kondi shka, kemi nga, e këm kap, dhe tash, dikush që s'ka fëmi nuk e din, po aj që ka fëmi e din atë zonën e parë që e bën fëmija kërt lindë, bëll jo mënua din mi jetë, që me thonë, shpresë, ose jo që jam najfar eksperti, po i kam 3 fëmi, i gjithë ku mënu qanë bëjmë, nëse më dodhë, kështë që kërë këm ka bebenve që jo mënua din ato që akum këtu që dhëtë me bo, e kërë ka bo që atë farë, me thonë, zonën e parë që e bojmë veç beba, që atër e këm ditë, okej, pështoj edhe këm go, për më mënu me gjithë sa ma shpejt, ndime në shpejt. Dhe e kënë zjerë edhe cili ka qenë reagimi i familjarve atë? Unë e kom kontakt me... Qëfar ndodhë në atë moment, si reaguan ata? Ata që në konë atë. Ska në qenë atë? Gjyshja o konë me të, gjyshja o metë në ujë, gjyshja u dekë, kështë që ajo metë ato e kom posë me një këtë është masë që nga i nalt, për më mundu me gjithë sa ma shpejt ambulantën. Foshtë e ka qenë Malazeze, apo? Familje Malazeze? Emni në kohë Jovan, më duke të familje Malazeze sërbe. Po, Malazeze që e dojnë atë bëjë. Kore morën vesh që ti e zotria, ti e njeriu që e ke shpëtuar fëmijën atyre, më dashurin e tyre. Si reaguan pas të e mëtë? Po, ata kanë reagu si gjithë kështë tjetër me knatësie, me gëzim. Edhe 500.000 herë më kanë vetë qa me thonë, qa më të thonë, qa mundë me bo. Po, në veqë ju këmë përgjigjë, më mdodhë mundë, zdi qa kësha thonë, më thonë falminërës më kështë duke pak, po qa këmë e bo tjetër, falminërës më ke pështu djali në këtë. Adi nuk ki tjetër se në i kuptoj ata që i duke të pak, me thonë falminërës, për po mu është një sen që sot jëmë këtë tukë, gjithë këmë e mojtë në menë. Si rrasë, dhe këto fotografia shumë interesante, për ndryshë se kjo absolutisht nuk ishte nështë e planifikuar për pjesën fillestare. Këto fotografia janë gjitha që i ka marrë dikush aty në ndërkoha, po? Këtu nuk je hiqë i vendishëm që është duke fotografu dikush. E pastaj gjitha ndej raportuan mediat të ndryshme nga Balkani, tutje, ka përshypja dhe nga Suedia. Këtu jëmë konë kapacitet këshillit Evropës për mi qyrë zgjedhjet në Maltëzi. Këtë që u konë u bo punë e madhe në krejtë Evropën. Si reaguan mediat pas dhe? Kërë ju më qunë Sabah, dhe isha të përshoj pak, po është farë të janë i se aty tani më bo të lovi me media, veq... Familjarë të gjitha të tafërmit, a undin krenarmit? Skotje të sen, këto ajë që reagën për pos me gëzim është si ko kejtë kilikerat në krykje, është një sen që adin kur të ndodhë, adin tonë gëzohë, në krenuar. Jo, po që e pas në gjarës, familjarë të ndieshin krenar me juve... Familjarë të mi, krenar, po... Që kështë përdua njërë njërë, po... Arber, ju, si kolegë? Ma krenar, kur që s'kam qenë për Adnanin, ka qenë një... Një vëmendje shumë e madhe dhe kjo është edhe pjesë e fushatës tonë të ashtë i të qojmë heronë tonë në Parlamentin Evropian në qërëshor. A ka bërë buj kjo tek audiencës suedeze? Absolutisht, s'ka pas redakcion që nuk ka doshtë me pas Adnanin iftuar, kështu që absolutisht që po. Po, jo pra e kanë cilësuar Adnanin si vepër.